Mă cam fan shpesh që kavajës zemra Shqipërisë, sepse jemi afër aeroportit, afër portit, afër autostradës, jemi një lokacion shumë i mirë. Kemi rreth 22 apo 25 kilometra dibë bregdetare, të mrekullueshme, kemi plazh arenor, plazh kodrinor, pra i ofrojmë, kemi një kulinari të jashtëzakonshme, ndër më të mira të Shqipërisë. Por mos më thënë, jashtë modestisë më e mirë në Shqipëri. Kemi një mikpritje, e cila din të trajtojmë vetëm kavajësit, një zemërgjërsi, pra një dashamirësi, një vullnet të jashtëzakonshëm, që një turist ndihet sa më mirë që pushon kavaj, edhe unë jo më kotë të them e janë kavaj, sepse nëse ti vjen kavaj, do të djesh plajin, do të djesh rërën, do të djesh infrastrukturën, do të djesh kulinarin, do të djesh, gjithashtu do të djesh edhe njerëzit mikpritës dhe dashamirës. Pra, ne përpiqemi të bëjmë gjithçka që një turist i huaj apo vendës, ditor apo me i kotë gjatë, të ndjetë mirë, të ndjetë si në shpinë e ti. Kjo është detyra jonë si bashki.